Përshëndetje të dashur miq, mirë se erdhët në kanalin tim në Kuzhinë me zonjën Valbuna. Sot do t'ju përgatis një recetë që do të ngeleni pa fjalë. Kjo recetë është gjatë shtëpie për 5 minuta. Pra në qoftë se keni dëshirë të shijoni pak djathë të njohur, për 5 minuta do ta përftoni në çdo familje tuaj. Përbërësit që duhen për përgatitjen e kësaj recete janë qumshti 3 litra qumësht, 450 ml kos edhe një gjys limone. Vazhdojmë nga puna. Pra, tham, pas zirjes se qumshtit, se gjithmonë zirje qumshtit do të zihet, në momentin që qumshti valon, në atë moment do të hedhim kosin dhe limonin dhe për 5 minuta djathin e kemi gati për servirjen në tavolinë. Ja pra të dashur miq, qumshti sapo ka valuar, në këtë moment do ta heqim nga zjarri. Do ta vendosim tek tavolina që gatuaj. Pasi kemi hequr nga zjarri, do të bëjmë hedhjen e kosit pra. Në këtë moment. Dhe do ta trazojmë. Dhe njëkohësisht do të bëjmë edhe hedhjen e limonit. Do ta dojmë në 2 pjesë. Do t'ja heqim kokrat. Dhe do ta shtrydhim direkt mbi qumsht. Pra kemi thënë për 5 minuta do të na përftuhet mosa. Do ta shikojmë. Ja pra. Në këtë moment djathën e kemi të bërë pra. Njëkohësisht në këtë moment marrim një kullujs, unë kam marrë këtë kullujsë. Nuk prish punë, edhe nëse se keni kullujsën kështu, mjafton ta vendosni napin tek një enë që kullon, edhe të kullujsa makaronave shumë lehtë do ta vendosni. Nuk prish punë sepse napa e ndalon pjesën e djathit, nuk e lën të bindë tek hira. E kemi zgjedhur pikërisht të nxjerrën poshtë në mënyrë që ta zim hirën dhe ai lëngi që përftohet është shumë i shëndetshëm për veshkat. Tani kemi hedhur djathin këtu dhe do t'ja japim formën se dëshirojmë. Pra në 3 litra qumësht, nxjerrni 600 gram djathë. Llogaritni se keni me leverdi. Hira është një lëng ose një mas, si do në qune, që të gjithë ata që merren me fitness, ja u rekomandoj ta pini sepse është plot protein. Ja pra, vetëm në 5 minuta e shikoni as të një fije shtalb nuk ngjitet tek napa. Mund ta servirim të njohur, siç më shikoni mua. Dhe shikoni si është djathi. Dhe në qoftë se doni që djathin ta shërbeni me shlirë, do të bëni vetëm këtë gjatë që po e bëj unë. Vetëm do ta kriposni në të dy anët, mos t'i duket shumë, sepse kripa e forcon. Edhe kështu nga ana tjetër, dhe do ta leni për 2 ditë. Kështu. Kjo stazhinohet dhe është gati për ta futur në shlirë dhe forcohet. Pra, si të doni servirne, ose të njohur të sapo dalur nga napa, ose djathë në shlirë. Ja pra të dashur miq, kjo është receta që përgatita sot për ju. Shpresoj të ju ketë pëlqyer dhe të bëni djathë në kushtet të shtëpisë, djathë bio pra. Duke ju falenderuar shumë, kalofshi një ditë sa më të bukur. Mos harroni të bëni subscribe të kanalin. Shihemi së shpejti në video në radhës.